بسم الله الرحمن الرحيم نامرت الله تمشيرو وست مشيبرس فلندرم الله كريوسن ابسولوت اتسلي وشني دي بت مي مريتور برتا ادروار صلوات السلام تونا مت نغروت يا شبريه محمد صلى الله عليه وسلم فاميليس تي شوق دتي ذا جيث باسوس وت بيغامير صلى الله عليه وسلم تشدو نديك نوغن تي دير نديت نجيكيم تندرو تلشكوس vëllezër dhe motra kudo që jeni dhe po na ndjekni nëpërmjet televizionit Besa. Ju përshëndesim, përshëndetin Islam. Selam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit të Allah qof me ju, familjarët e juaj dhe gjithë të dashurit e juaj. Si çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, edhe sot para jush jemi në emisionin e para iftarit. Emision ky që organizohet mundsohet nga Këshilli i Bashkisë Islame të Prizrenit në bashkëpunim me televizionin Besa. Jemi të mësuar që gjatë këti muaj të bekuar të Ramazanit si vjetë edhe hoxhallar, por në të njëjtën kohë piftojmë edhe talebët e gjithave xhamive në komunën e Prizrenit. Sot për të folur për temën sejdja, efektet e sejdjes në përmirësimin e individit, kemi ftuar hoxhën e nderuar Xhemali Efendi Halimi, ku së bashku me hoxhën janë edhe talebët e tij, pra xhamisë Ilias Kuka, që mysafirëve toni dëshoj misardje, o që vendim e se në emision tonë. Zotë i ndërofti. Misë e edhe ju në emisionin tonë, zotë i ndërofti, shala. O që e fendi, fillimisht, pasi do të flasim për temën, po paka shumë një opinion, kështot një një, si po kanë një gjatë muajt e bekur të Ramazan, ju si imam me gjematën juj, me talebet e juj. Audhu billahi min e shejtani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Falendrimet, lavdrimet, madrimet të takojnë Allahut shpesh dhe pajanda, akşam dhe sabah. Salavat e selamet për më dashnin Allahut Muhammed Mustafa, alayhi salatu wasalam. Spari ju falendoj për ftesën, Allah ju shpërbleft juve dhe stafin e të vëbesës. Ju përshëndes edhe me përshëndetin islame, përshëndetin e banove të gjenetit, selamu alaikum juve dhe teleshikusit. Elus Allahum subhanu wa ta'ala, agjerim të lehtë dhe të pranum. Allahu na mundsoft deri në fund me jetu dhe me përjetu këtë muaj të Ramazanit. Lumja që agjeron, Allahu na mundsoft nesër ditë kiametit na thon kulu washrabu hanian bima asleftum fil ayyam al khali. Hani dhe pini ju boft mirë për të kaluar në dynjë që keni qëndruar për hatë të Allahut xhelal. Tash me selam do të hyni në xhenet e me të mirat të Allahut do të shihoni. Allahu na mundsoft çdo herë me qenë pranë Allahut me adhurime, me vepra të mira. Ne po kalojmë mirë, elhamdulillah, me namaz të ravis, me agjerim, ma letë s'ka ku shkon, iftojmë gjitha ta cilët nuk është vonë kur, deri në fund kemi, Muhammedi Asom thot, Allahu në thret, ja, bagi, el, khajri, akbil, o ati që e donë khajrin eja, o ati që e donë sherin mozbre, nalu, freno. Freno. Fa, Allahu nuk donë askon të shet në rrug të keqe, në humnerë, por Allah është i gjithë mëshirshmi, mëshirë ploti. Në fillim e ka fillu Koranin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, është i mëshirshëm Allahu dhe na thret mëshirën e ti. Allah i në pas të kaplu me mëshirën e ti në fillimin e Ramazanit, jemi në mes ende, Allah i në i falët më katët, dhe në fund, insha Allah, walillahi fi kulli lejletin, dhe për Allah unë gjdo natë ka pregadit njerës që shtin regjistën e ti që ishpëton nga zja gjenem. Lusim Allah unë t'jemi edhe në regjistën e Allah. Amin, inshallah. Hoxhë vendim, t'lumë goja, t'lumë shin ato fjarë që i thave, me të vërtet, në aki knash me këtë lutje, kur dalin lutit i sinqerta nga zemra edhe janë të bukra, Allah në mundsof për ty me qenë njërë. Allah i tonë, inshallah. Amin. Hoxhë vendim, na do të flasim për efektit e sejdës, do të flasim se çfarë përmisimi është në individin e njeriu të kështu me radhë në gjitha, por para parkisht emisionin tonë të hapim me Kur'an nëse dush. Gjithë Kur'anin hap surja Fatiha, po. Atër eftojmë më spari Uvejs Halimi, që të në ledzojnë surën Fatiha, më pasaj edhe afer ti është edhe Ibrahimi, që të në ledzojnë një pjesë tjetër të Kur'an, në shala. Urno, Uvejs. Hadi, bismillah. A'udhu billahi minash شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 الله. Faleminderit shumë, u rrit, u bofsh burri mirë, i hajrit, inshallah.
Tani kemi edhe Ibrahimin afër Uvejsit, i cili të na lexojë një pjesë tjetër të Kur'anit. Unau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. ما شاء الله. O gjefendi, në mektep dhe thot përveç se i mësojnë gjërat elementare të fes, njëtë në kohë, si kur që e pa me dhe Ibrahimin, është duke i lezu Kur'anin dhe thot talebet një jashtu të dhe i lezojnë edhe Kur'anin. Kime ndëgjuë nga hoqë Allahët, nga mualimet, hoqenicet që në informojnë dhe në njoftojnë për lezimin e Kur'anit, mësimet e gjërat më elementare që ka duhet të ketë kështu më rallë. O shkënasivi, ta në këtë ras Ibrahimit të ndëgjëm dhe Zoti i nderoft edhe Uvejsin edhe Ibrahimin. O që vendi, sejgjëja, apo efektet e sejgjës, më spari në duhet me di që kjo sejgjë është e veçantë vesh për dikan. E është kryusonë, Allahu i madhërishu. Efektet e në kur jemi tek efektet e sejgjës në përmisimin e individit, linë pytja se a vetëm njeriu i bën sejgjë Zotit, apo gjdo gjë që shojmë, apo nuk shojmë, si që ndërën puna e të bërit sejdë Allahot? Subhanallah, me folë për sejdën dhe madhërin e sejdës nuk mjafton një kohë e ngusht si që kemi sante, por do të mundohemi të themi diqka që ta njoftojmë një mesaj të japim popullit, të jafrojmë, të thrasim, të bëjmë ftesë. Spari ftesa është prej Allahot dhe Muhammedit a.s.m. Çdo gjë që fletë, fletë Allahot dhe Rasullahu në këtë din. Subhanallah, e falendrojmë Allahun që i takon të vetëmit madhrimi. E falendrojmë Allahun cilit madhnis ti i bën sejdë i gjithë krijimi. Pa përjashtim. E falendrojmë Allahun i cili na thret neve, në veçanti si njerëz, që të futemi në sejdën, t'ja bëjmë Allahu Xhelel Xhelalu, në të rend që hinë këtë gjithësia në sejdë për Allahun Xhelel Xhelalu. Gjithë gjë. Po. Aq e gjërë është gjithësia, dhe aq është e madhe, këtë gjithësia i bën sejdë Allahu Xhelel Xhelalu, Allahu po na nderon, po na thret, po na fut në mesin e tyne edhe neve njerëzve. Fasjudu lillahi wa'budu. Me thirin e ti. Më bëni sejdë mua, madhroni mua. Për ato, sejdëja është ndër ibadetet më të mëdha që ja bën robi Allahu Xhelel Xhelalu, sepse Allahu është meritor. Është krijuesi i gjithësisë, krijuesi i njeriu, është hakli ti bëj sejdë, të madhrohet, të çejtrohet, e të citet balli për hatet e Allahut i cili na ka krijuar dhe na ka nderuar si njerëz. Në anën tjetër, çka është sejdëja? Sejdëja është për ulje para madhnisë Allahut dhe për fillje e kërkesës Allahut Xhelel Xhelaluhu, ku njeriu pjesën më të ndershme të trupit ti, balin, e qetë në tokë për ulje para Allahut dhe për ullet edhe me zemër dhe me gjithë qenjen e ti para madhnisë Allahut subhanahu wa taala. Pse për ullet? Për qenë mirë njohës dhe për të pranuar se ne njerëzit çdo herë jemi fukara kërshi Allahut. Gjithë kemë nevoj për ta, një gjdo halë, një gjdo gjendje, një gjdo pozit që jemi, dhe me këto ne enderojmë, respektojmë madhinë Allahot dhe i për ulemi për Allahot më ansejtës. Për ato, Muhammedi a.s. ka thonë, jam urnuar, kër Rasulullah është urnu mirë ansejtë Allahot. Po jo e të më Rasulullah, i gjithësia, me qej, me tokë, me kodra, me male, me dil, me hanë, me pem, me çdo gjë, është urdhëruar mirë ansejtë Allahut. Dhe gjitha i binë sejtë Allahut. Wa kathirun minan nas. Dhe shumica e njerëzve
wa kathirun haqqa alim ul-adhab, dhe shumica nuk i bin sejde, por do të ndërshkohen prej Allahut. Wa ma yuhin illa, kone poshtron Allahut, s'ka kush që e ngren dhe bon krenar. Inna Allah yef'alu ma yasha, Allah i çka do ban. Ai nuk pyetet çka bën, ne pyetem çka bën. Ai është krijues, ne jemi krijesa. Ai është i madh, i plot fuqishëm, e ka madhin fuqin, çdo gjë është nën kontrollin e tij dhe nën sundimin e tij. Ai posedon çdo gjë. Dhe për ato i takon vetëm ati sejdja, madhrimi, falendrimi, me anë sejdës Allahot, tha Muhammed Sam, jam urdhnuar nga Allahu t'i bin sejdë Allahot me 7 eshna. Dhe e bani me qëllim balin. Kështu tha, gjebha, balin, pastaj tha edhe hunda, pastaj duart, gujt dhe kamët. 7 eshna jam urdhnuar. Nuk duhet të ngritet vetëm bijet me ball e hundat mos preken tokë, por të dyja të prekin tokë. Por është bë me gisht nga më e mësëm, balli, pra to ftyra me ra. Balli kjo, ma e ndershmja e trupit insanit, që është ma e nalta, me ra në tokë. Ku që kelin komët, për kanë për Allahun Gjellë Gjellalu. Por ato, thot Allahu Subhanahu wa Taala, gjdo, dispozit apo kërkes apo urdhën i Allahut Xhellahu Xhelaluhu e dëshmon kur robi e zbaton i përfillet urdhnit të Allahut se po don afërsinë e Allahut Xhellahu Xhelaluhu. Devotshmëri, njeriu i devotshëm është ai i cili don afërsinë me Allahun Xhellahu Xhelaluhu. Dhalika wa man yu'azzim sha'ir Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kush i madhron dispozitat, kërkesat, urdhnat të Allahut dëshmon se po don me qen afër Allahut Xhellahu. Sa njeri shohim don me qenë me takue apo me qenë afër një njeriut që është i njohur tyr publike apo ka pozit. E çka do me thonë me Rabbul Aleminin, ti ishë afër. Allahu në thret të jemi afër ti, në takim me ta, por në tregon si, në surën Alak, ku kanë zbita jetet e parat Kur'anit, në fund surës, u asë gjudë wakë të ribë. Në banë sesh dhe jemi afër me, dhe thotë Muhammedi a sësëm, akrabu, ma e kunu l'abdu ma rabbi wa wasajt. Ma afer robi ma Allahun kur është në sejtë. Ma afer robi ma Allahun është kur është në sejtë. Një ditë Muhammedi a.s. ju tha sahabëve, për shtypje që më kanë lonë këtë botë, në këtë jetën e kësaj bote, janë tri gjana. E njëra për tyne tha namazi. Knesësia namaz. E namazi është adhurimi ma i madhë që e bën robi me Allahun Xhellahu Xhelaluhu. Lidhja më e fortë me Allah, silatu bejna abdi wa rabbi. Lidhja ndërmjet robit dhe Allahu Xhellahu Xhelaluhu. Ti je në bisedë me Allahun pa përkthyes për asgjë. Drejt për drejt je në lidhje me Allahun. Kur i thuash elhamdulillahi rabbil alamin, apo kur e lexon ndonjë sure të Kuranit, ti po flet me Allahun, ti po lexon fjalën e Allahut, që i ka zbrit më dashnit të Allahut Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra, me namaz i robi ma falendërus dhe ma adhurus dhe Allah. E ku ka mas shumë t'i sesh dhe se namaz? Askun tjetër. Jo vetëm që jev afër Allahot dhe në takim ma Allahot dhe i dashni Allahot dhe i në afërsi ma Allahot me sesh dhe kër e bën namaz, sidomos që ka mas shumë t'i sesh dhe namaz, po je ma i afër mi dhe i Muhammed Mustafas a.s. i edhe ma i afër mi i njeriut më të afër në dëzotit. Krijesës e cila është krijesa ma adhuruse ndaj Allahut dhe ma falenderuse. Ajo është Muhammed Mustafaja a.s. i cili në një ditë do të ndahemi për kësaj bote o vlla. Dhe do të takohemi me Allahun. Dita kiametit është ditë e rëndë, ditë e madhe, ditë e llogarisë, ditë e premtimit. Fiha yukramul mar'u wa yuhan. Në atë ditë ka munderu dikush, por e dikush ka mundeshkua. Andaj, në këtë ditë kur këtë njerëzia do të bëjnë pritje të madhe, si që përshkruhet në Kur'an dhe në thënie të Muhammedit sam, dhe të gjithë njerëzia shkojnë me lyp ndjes dhe kërkes tek pejgambert Allahut që më ndërmjetësu të Allahu Xhelaluhu me boshefat, amon, ne ta kryej llogarinë më shpejt, pritje e madhe. Një ditë e ahiretit sa 1000 vjet dynjas. Por çka? Krejt refuzojnë. Edhe Ademi alisam, edhe Nuhi alisam, edhe Ibrahim alisam, edhe Musa, edhe Isa, ku më shku? Shkoni te Muhammed Mustafa a.s. Të të mame e sëmë, falendrim dhe Allahut, në atë moment, ditën më të madhe, më të nevojshme, do të në seshte. Këtë regonë madhnin e seshtes.
vlerën e sejdës, pozitën e sejdës, dashninë e sejdës nga anë Allahu Gjellë Gjellalu. Do tjetën sejdë, Allahu do t'i thote, ngre e kokën e Muhammed do i dashnë jam, shif shka po dojnë, qka dojnë dërmjetësim do t'i japë, qka t'u shtit do t'a kërkojsh, do t'i japë Muhammed. Por thotë më amësëm, do t'jem në sejdë. Falenderim dhe Allahut, asa an yeb'atha rabbuka maqaman mahmuda, Allahu ndoshta të tajë, por ato është e preferuar dhe kërkesë nga Muhamedi alayhis salam, kur thirret ezani me thon duan e ezanit, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tama, aty përmendet pozita më e lartë që do të jepet Muhamedi sam me kërkuna prej Allahut që të jepet kjo Muhamedi sam. E thot Muhamedi sam në fund të hadithit, wallahi më është bë obligim borx të bëj ndërmjetësim të shefat për çat njerit tek Allahu xhelal xal. Ai cilë e kërkon për mua këtë pozitë. Dhe në anën tjetër, vlera e sejdës dihet që është start në zarafillën e krijimit babës njerëzis. Allahu xhella xhelalu për nder, për t'i treguar argument për njeriu se sa vlerë ka sejdja, e nderoi më pari me sejdë të nderit nga kush? Nga melaçët, të cilat la ya'sun Allahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Cilat nuk e thënë kur urdhnin e Allahut, por e zbatojnë çu urdhon Allahu xhella. I urdhnoi melaçët krijesat, pa probleme, pa gabime, pa, pastra. Pa, vetëm të adhurojnë, kur nuk e stejnë unë në Allah, i urdhnoj me ranë sejdë, kujtë babës njerësis. Kashtë nderoj ty o njeri, por edhe ti nderojnë vetën kur mbjerë mund sejdë, thotë Allah o Gjereza. E kush nuk i ranë sejdë? Vetëm iblisi, i cili kësa herna që i bimë në sejdë, thotë ma me sëmë, sa her që i birë i Ademit, lexon Kur'an apo kështu i bën sejdë Allahut, ulet dhe vajton shejtani. Iblisi ulet dhe vajton, thot lumi ky është thirrur në sejdë e meriton rahmetin xhenetin Allahut. Mjeri un kam refuzuar sejdën dhe do të jem në ndihmë të Allahut në varr, në xham xhenemit. Kto jo çe e bën vetëm shejtani nga xilia apo nga ajo që e preokupon pëse nuk i karan sejtë, po nga zilia që po bëhet një alat një argati Allahot, sa i do të mundohet me nalagun nga sejtë i Allahot. Kush është shkaktari që nalagun mas shumë ti nga sejtë i Allahot, djallim atë kua, i cili nuk i ranë sejtë e babës njërësis, sejtë e nderi, jo sejtë e aturimi, dhe tjetra, ne du të vrapojmë, ditojmë, sa ma ti për miranë sejtë e Allahot, se do të vjene një ditë, shi na me bejna, thëjnë arabqe, dashtëm as dashtëm, një ditë do të ndohemi për kësaj bote, do të dalim logari për Allahot, dhe Allah e përshkruun në Kur'anin e ti, kur thot në ditën e kiametit, ku do të shfaqen një pjesë të vetës ti, Allahot gjerë, jo me ju këshefu ansakin, fa ju dhau në ila sujudi, fa la jastatihun, do të thirë njerëzia miransishtë, por ka kush do të mundat miransishtë, a i cili si koran sejtë dhe në dynjo, do të blokot nga në Allah, do të mundet në akiret, por a i cili ka qenë sejtë dhe gji, në dynjo, Allahu do t'ja mundsoj edhe në akiret miran sejtë dhe Allahot, dhe do t'jete një kohë, që nga përshkun më amesëm, në kohën kër zbret Isa a.s. nga shenet e mdajt kiametit, do t'jete sejtëja që shfar vlerë do t'kete. Ma e mirë një sejtë, sa dynjoja që dhe qka kanë të thotë më amesëm. Njështë do mu marrë me malë, me sadaka, me zëqatë, me ato me këto. Që këtë do të kanë, por do të miren me ibadet. Ibadeti ma i matë që do të botë, sejtës se të të jabëjnë Allahot në atë moment. Ku shumë njerës do të jenë larkë sejtës, Allah i në rujtë. Amin, shah. Allah në mundë sa fërë që të jemi pjestarë të sejtës këtë botë. Amin, amin. Edhe, inshallah, do të jemi nga ata të cëtë Allahu, kur të nashë probleme me gjennet, do të të përshka këshen falenderimi që na kam adhon gjennetin, do të mundohë miran sejtën gjennet, po Allah ka thonë mjaft këtu jeni për të shpërblyer. Për juve së provë ka qenë në akiret, në dunia në fakt, Allah në mësofë t'yve. O që vendi, anë që i kemi më treguat, se i kemi tre motra këtu, motra këtë si që kam dëshirë prezentuar ata, si ki emrin ti? Na u për Sumeja. Po ti si ki emrin? Vlera. Edhe Kanita. Janë tri motra që do të na recitojmë vjeshën, një poezia, po? Atër për ju ndëgjem juve me. Erdi muaj i Ramazanit, grushti fort kundër shejtanit, Ramazan mirë se erdhe, rahmetin Allahut tek ne ti derdhe. Ramazan ti je muajin veti, je dhe një derë prej xheneti, je musafir i muslimanit, je reflektues i imanit. Ramazan o muaj i bekuar, sa ke ardh na ke gëzuar, zemrat tona janë qetësuar, o sa shumë na ke munguar.
Ramazan me ty na krenar, bëm syfyr edhe iftar, falemindiri krejt bashk në namaz dhe akshamit, këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allah, ju edhe Kurani jeni të mësua, po aty dhe hoxha? Apo ju pëlqen leximi i Kuranit, apo ju pëlqen mësimet që ju jep hoxha aty në xhami? Atëherë ju edhe shoqet e tjera në shkollë apo kudo që jeni, duhet më ftuat që ata me marr pjesë në me këtë, apo? Një anë javë, so shumë, vetëm një anë javë, apo? Po. Mashallah, Zoti ju nderoft. Apo Ibrahim. Allah i nderoj. O xhefendi, e bënum një hyrje të sejdës dhe treguohet do të thotë se çfarë vlere ka sejda të bim Allahut, për shkak se është krijuesi i dhuntive tonë dhe është çdo gjë që posedojmë, e kemi prej tina. Dhe nëse robi ne i bim sejda Allahut, përveç këtyre dhuntive që do të jemi falendërues ndaj këtyre dhuntive, ai do të jemi në dhunti tjetër, sikur që e përmend, xhenet inshallah. Allah na boft, nasip gjithmonë ballë jon, zemra jon të lidhet me sejda, sejda të jetë për Allah gjithmonë. Na tregoni pakës për mirësitë e sejdës. Si pozit dietarët islam kanë thonë namaz më shumë ti bëhet sejdë. Si qëndrim është më i madh qëndrimi në kom se sa sejdja. Sepse në ta lexohet Kurani. E mbi fjalën e Allahut nuk ka asgjë. Por si pozit që e don më shumë ti nga robi Allahu xhallaxh ose sejdja. Po, pra, kur të falim namaz, do të jemi në kıyam apo po. Drejt. E lezojmë, alhamdulillah. E fatë, janë surë në një surë, dhe madhe përshka që janë duke përsërit po. Fjallë të Allah, kjo e tregon atë vleshmërin të madhe. Po, si pozicion me dhe të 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 Derisa, çdo gjë, vetëm një hadith që ka mundësi me tregua, një ditë Abdullah ibn Abbasi, kemi hadithe tjera për mirësin, po vetëm këto dashta me tregua, Abdullah ibn Abbasi tha, shkova te Muhammedi alayhi salatu wasalam. Edhe, Muhammedi alayhi salatu wasalam, erdhi një njeri taj, te Muhammedi alayhi salatu wasalam, dhe i tha, ja Rasulallah, kam pa andër, duke u lexuar Kur'an pranë nilisit. Edhe lexova Kur'an. Dhe rashën sejdë. Erdhë momenti i leximit Kur'an, që kemi 14 sejdë gjatë leximit Kur'anit, sejdë e leximit Kur'anit. Pasi që ne i kemi 4 lloj sejdë. Sejdë e namazit, sejdë e leximit Kur'anit, sejdë e falëndrimit dhe sejdë e harrimit gjatë gabimit në namaz, harresave, sevi sejdë. Sejdë e leximit. Tha unë bona sejdë në ndër? Sejdën e lezimit Kur'an, edhe lisi i boni sejdë. Edhe po e ndëgjoj që ka po thot lisi. Tha lisi i boni sejdë, o Allah, kësë sejdë po e bëj për ty. Maruj të ti në momentin kur kam nevoj dhe mandë kësaj sejdës mi shlujt gjitha ato, cidhet do të me mi shlujti mu. Tha o Allah, Abdullah ibn Abbasi, tha një dit tjetër shkova të Muhammedi a.s. dhe lexon të Kur'an. Ardhë momenti kur lexoj ajetin e sejdës, wallahi e ndëgjova më mësëm të e thonë duan e qati lisit që ja të regoj ajnë andrën e tjaj njeri ju. Wa nëgjmu wa shëgjaru jes gjodan, yjet lisat këti bin sejdë. Alam tara anna Allah jes gjodë lehu men fi samavati wa men fi l'ardi. Wa shëmsu, wa l'kamaru, wa n'ujumu, wa shëgjaru, wa l'gjibalu, wa këthiru minë nësë, wa këthiru në haqqa alihim në adhab, wa me juhin illah, ajetet, me laqet i bëjnë sejde, wa la e stekbirun, këtë kryesat, por sejdja i takon vetëm Allahu Gjellegjel, sa do që diçka e shohim të madhë, dili sa është i madhë, ka shi tokës, gjithësia sa është e madhë, qeca janë të mëdhaja, Allahu Gjellegjelalu, po thot, wa min ajatihi, e lejlu e nëhar, nga argumentet e Allahu, për të shfaq madhnin dhe fuqinit të Allah, është nata dhe dita, është dili dhe hona, la tës gjudu li shemsi, wala li lkameri, was gjudu li lahi ledhi khalaka hunna in kuntum i jahu të abudon. Mos i boni sejdë as dilit, as hanës, por boni sejdë Allahut i cili ka kryu gjitha, që fësi do një matru Allah. Ju kujtojtë rasti i Sulejmani a.s.
Thot Muhammed e Sam, 4 e kanë sundu botën. Ty nga muslimanët, Sulejmani e Sam dhe Dulkarnini Ali Islam. E Sulejmani Ali Islam dihet, gjithë e din, kush ka qenë, far pejgamber, edhe me kafsh, edhe me pem, edhe me kit kit ka fol, me çdo gjë, me insekte, me gjitha krijesat, e Allahu Xhelel Xhelal, Allah ja ka mundësu se kaluj prej Allahut, Allah ja ka dhënë këtë mundësi. Pejgamberi madhi Allahu Xhelel Xhelal, dhe një dit, pupza, kur ardhë, e i tha, o Sulejman, o i dashni Allahut, kam pa një mbretnesh Beltizën, se pibishin sejde dilit, jashtë Allahu Xhelel Xhelal, e na e dim që Allahut veçëm du të miron sejde, i cili çdo gjë posedon dhe çdo gjë i bjen sejde ati. Kur e ndëgjoj Sulejmani Alsam me ushtrinë e ti shkoj, e ndaloj miron sejde, tjetër kujt posa Allahu Xhelel Xhelal. Askujt nuk i bijet sejde adhurimi, pos madhnisë Allahu Xhelel Xhelal. Allah i na boft prej atyne që i bim sejde, Allahu shpesh dhe pajanda, akşam dhe sabah. E përmirësit e sejdes të nderuar, sejdja është shkaktare e cila e qënë robin në gjennet. Dhe nga veprat më dashura tek Allahu Xhelel Xhelal. Një sahabi, po vjen për i thot një sahabis tjetër, më tregojnë ai punë që është dashnë të zoti, apo më qënë gjenet, se ti kënë dëgju Muhammed Sam. A i heshti, tri heri tha kështu, i tha, kam dëgjuar Muhammedin alisatu sram duke thanë, se kush e bon një sejde për Allah, Allahu me ta e ngren, dhe ma antësaj e shlun gjunat, dhe ma antësaj e shpërblen. Dhe, tha kam pyte dhe tjerë sahabe, njëtën që ma tha ky, ma than edhe ata tjertë. Tjetra, mantë sejdës na e shoqërojmë Muhammedin alisatu sëram për në gjennet. Ka qenë një sahabi, Rabia ibn Ka'b, shoki Muhammed sëram, tha kam shërbytë Muhammed sëram, kam qenë afer, i kam qitë me marë abdes, kam kryndaj punë me ta, edhe tha një ditë për më thëtë Muhammed sëram, pytë o Rabia. Tha, po të pysë e Rasulallah, po du me të shoqëru për në gjennet. I tha Muhammed sëram, a ki dishka tjetër me pytë? Tha jo, ja rësa, veç që ta. Tha, ma dëshmo, ma garanto të Allahu, se do të bështi shumë sejtë. E do të më shëshojsh për në gjenet. Një transmitim tjetër ka ardhë, i ka thonë, këti sahabije, Muhammed Sam, kërko prej meje, diqka. Tha, ja rësul Allah, kërkoj prej te, ti lutësh Allahu, të më shpëtoj e prej zjarë gjehenemit, të më qojë në gjenet. Heshti Muhammed e sa më tha, këj sahabi, e më tha, atë ka thonë dikush që shtu me më pyta? Tha jo, ja rëso, fa Allah i vetë më të pysë. Tha pse? Tha po për e shosë se kjo dunja s'ka kur zha, të të ndajemi për kësa e botë, e ti ki vlerë të madhe të Allah, dhe duaj e jo të është shumë e madhe të ka Allah. Për ato po lipi për i te e mi u lutë Allah, tha unë dhe të bëjë, o Rabia, tha po ti ma garanto që dhe të bëjë shumë seshte. Ka qenë një rast tjetër i këti sahabije, erte Muhammedi e sëmë dhe i tha ja Rasulallah, kam me të thonë diqka, tha urdno, tha ja Rasulallah, tha kur për, sun për ndohëm për ti, sun për ripat për jërso, shumë për përmallon, një moment për ty e për përmallon. Tha pse? Tha ja Rasulallah, kur për bëjmë ment, vdekjen teme dhe tëndën, ti në gradat më të larta, ti e prej gjenetlive, ti do të atrokasish dere një parit gjenetit, ti do t'jesh ndërmjetësu si njerëzis në ditën e kiametit, shefadzia. Kur përbëj me në të vdekjen teme, inshallah Allah më qonë gjenet, e më kaplon me rahmetin e ti, po ja rësora, qysh do t'ja boj une pa tyje, edhe me më qonë gjenet Allah, kur ti në gradat më të larta. Adin, Allahu me njerë ja shëroj zemrën e këti sahabije, e zbriti ajetin Kur'anor, vë me ju thë ilaha wa rasule, ata cilë të respektojnë, dojnë Allahun dhe rasulan, fa u laike ma alledhina, ata do t'jenë gjennet, ma në nëbihin, me pejgamberin. Inshallah, Arab, Allah në mundsof u kono gjefeni. Por du t'me bo sejtë shumë. Pati, du dhënë, Allah në mundsof, Allah, ata që bëjnë sejtë shumë, edhe shejtonit ja thejnë hund, a i cili u konë, edhe konë, shejtoni, edhe Allahu na i shlyen mëkatet, edhe më afër Allahut Xhelel Xhelal do të jemi, por edhe është një cilësi që do të dallohemi nga krit njerëzia në ditën e kiametit. Ose zgjia. Ka tër njerëzia. I thonë si ja rasulallahu nga gjithë ajo njerëzi, pe ademit e shumë miliarda njerëz. Sa keni pa
kur me një ahër, jonë disa kuajt zi, por një kali dalon me një balë të bardhë, apo me në kam i ka të bardha. Qimët, qësh dalon? A dalon? Thanë, po, ja rëso, në ditë do t'i daloj umetin tam me seshde dhe me sheja të abdesit, që kanë marë. Ti marë abdes? Po, edhe me seshde. Allah në bëhë fëtimi, Hoxha Fethi. Amin. Hoxha, ti hapën fjallën dhe një talibës suaj, po. Dhe të vazhdojmë, është e kemi këtu uajsa, po? Që të në ledzosh ti? Ajeti kursi. Ajeti kursi. Atër, Hoxha, ti hapë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفه عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده الظلم وهو العلي العظيم. Më të lumt, mashallah, Zotin nderof. O Gjevedi, kur jemi të sejde, ju përmendet se pasi edhe jemi ka koha fundit dhe në nevojtët ta bëjnë mi përmledhje, po pa e bërë këtë pytje, do të nuk do të kalojnë. Ju përmendet në fund të pytje së dy që e bënëm, parë se më kalu të talebja, përmendet se do dalohet besimtari në ditën e gjykimit me sejde në të cilë t'i ka bërë Allah, Gjellë Gjellalu, pra dhe me marën e abdesit. A mund t'a quim se sejde është cilësi, njërë cilësi të një besimtari të mirë? Normal. Allahu Gjellë Gjellalu, gjeneratën më të mirë të njerëzis, sahabët e mamësëm, në kryë me Muhammed Mustafa a.s. thotë Allahu Gjellë Gjellalu, të rahum rukëan sujgjeden, jebë të gune fadlam min Allahi vëridhuana, si mahum fi vëgjuhim min e thëri sujgjot. Shenjat edhe në dynjo dhe t'i ken, në nur ftyra e tyne, për edhe në akhiret. Do të bëjnë drit shenjat e seshdës, që e bëjmë pjesë të trupit, me cilat 7 eshna që përmenë më herë, që ka ushtë urnuar më nësëm, dhe imë urnuar t'i bimë seshdë Allahot, do të ndryqoje pjesët e trupit tonë të seshdës, edhe në dynjo, edhe në akhiret, inshallah. Se Allahot gjeneratën më të mirë njerëzisë, Muhammed Sam me sahabët i ka përshkruar në Kur'an të cilët e shpresojnë rahmetin dhe kënaqësinë e Allahut edhe duke i rënë sejdë i do t'i ndriçojnë fytyra si imam shenja në fytyra edhe në dynjë edhe në ahiret. Allahu na boft prej tyne. Kam një gjë ta them se ka prej robëve të Allahut xhelle xhelaluhu të cilët bëjnë sejdë por kanë bërë diçka që Allahu do t'i ndeshkojë në ahiret me zjarr. Por që ka në mësën, ma mësën në të regon, se thot robit atë birit Ademit, robit Allahut. Haram ja ka bo Allahut gjehnemit, mi djek pjesët e trupit ku ka ranë seshte. Këjtë trupi mund mu djek, që ato së mund mu djek. Seshte, efekti seshte. Efekti seshtes. Kjo është, dhe seshte është shkaktara, që në to është një vend që mësë shumë ti pranohen lutjet nga Allahut gjelishtar. Por ato thotë më mësëm, edhe boni shumë seshde, por dhe boni dua. Por jo të angazhomi vëtë me dua, pa e thonë tri herë, subhanë, rabbi el ala. Se kemi rënë tokë, e mi thonë, Allah, ti e ma i larti. Dhe më lutë, Allahun gjelëzhar, shka të dojmë nga kajri i kësaj dynjoje dhe të akiretit në veçanti. Seshdja është vendi dhe pozita më e dashnë që e kërkonë Allahun nga robi dhe vendi që pranot më shumë ti lutja është seshdja, kur robi Allahun seshde. Allahu në boft mundur me bo lutje, me bo shumë seshde, dhe manë seshdes e meritojmë rahmetin Allahu Gjellë Gjellalu. Wa i dhaqil el humus gjudu lir Rahman. Ska thonë lilla. Lir Rahman. Va, pse të arim rahmetin e gjithë më sheshmit Allahu Gjellalu. Kur ju thot rove bo një seshde, pse kuj mi bo seshde? Gjithë më sheshmit Allahu. Që ta meritojmë manë seshdes rahmetin Allahu. Nuk tha bo një seshde vëtëm Allahu. Po të gjithë më sheshmit Allahu në mund soft mi bo seshde Allahot dhe në boft pre atyne që shpesh dhe pa enda derin fund tjetës ton do t'i bim seshde Allahot. Hoqe vini ju folet për vlerën e seshdes,
për mirësitë e sejdës dhe do thotë për se besimtari dallohet, besimtari devotshëm dallohet nga sejdja, nga terrori në sejdë Allahut xhelal xhelalu. Përfund pasi jemi edhe ka fundi i misionit Hoxha Fendi, e dëshirojmë një mesazh tani, pasi njeriu është e ka një ymër të shkurtër. Dhe pa dyshim që duhet të kaloj jetën e ti duke falendruar Allahun madhruar. Ju thatë se falendrimi më i bukur është kur i bim sejdë Allah. Edhe në fillim të emisionit, nëse ju kujtohet, i ftuhet prap gjithë shikuesit ton, që edhe ata cilët janë duke agjëruar, të shpeshtojnë veprat e mira, pra gjatë agjërimit të bëjnë dhikr, të falin namaz na file, të mendojnë mirë, e kështu me radhë, të përmisohen në të kaluarin se kanë pas ndonjë gjë, por ju i ftuhet edhe ata të cilët nuk janë të agjërueshëm. Nuk është ende vonë, eja ktheu dhe agjero. A mund t'i thuash edhe gjithë atyre të cilët ndenë më tani nuk kanë sejdë, nuk kanë falur. A ti thua të themi atyre që eja ktheu Allahut me sejdë, falendero për dhuntit që Zoti është duke na dhënë çdo ditë, çdo moment, çdo kohë, që ato dhuntit ndoshta edhe po t'i numëroshim, nuk do të numëroshim, nuk kemi mundësi. E gjithë gjithësia e ndin knasinë me qi, me tokë, me diell, me hanë. E ndin rahatin dhe knasin kër i binë sejtë Allahot. Për ato dhe që e përmendëm në filim të ligjeratës, Muhammed Mustafa e asesëm që ka thonë për shtypje dhe rahati shpirtrore që më ka knaqë në këtë dynja, që më kalon për shtypje, është namazit se tonë ka sejtë. Në to ka sejtë. E kam një mesaj që tu, gjithë atyre, na jeta është dinamike. Jeta ka telashe, ka probleme, ka mërzi, ka piklime. Ka sprova, gjitha i përitojmë, se daru liptila, dyja është vend i sprova, e akhirit jo është daru l'karar, atje ku vendimi mirët, inshallah Allah i në banë për gjenet lirë. Gjith atyre të cilët ka një preokupim, një breng, një mërzi, një piklim, janë thirët miranë se shtë Allahot. Se kështu u thirë kush, ma i dash një Allahot me ba. Nahnu na'lem, anna ke jadhiku sa durkë, bima e kulun. Ne e dimo, Muhammed, që pëtë ngushtot gjokë si që ka pëthejmë për Allahun dhe për ty. Fesebbih bihamdi rabbik, për ti, mos jam veveshin gjitha atyre, mos u piklo, mos u mërzit, për që të soje vetën, fesebbih bihamdi rabbik. Boni të spi sejde, Allahot, dhe kun minë sajidin. Edhe të spi, për dhe kun minë sajidin. Wa abud rabbeke hatta jeti e kalekin, dhe adhuroj Zotin tonë dhe një vdekje. Dhe t'jesh është hajrë. Po. Pra, edhe thuat që Muhammedi Alisatësam, se herë që i karë një brengë, një mërzi, është ngritë, ka marë abdes, edhe namazë, se shte me po. Që të qëtësot, rahatot. Pra, ashtu jemi thirët nga kur kemë doj nervoz, doj idhnim, doj piklim, doj siklet, abdes, arma më e madhe. Qëtësim, trupor dhe sejdja, qëtësim, trupor dhe shpirtror është. Sepse abdesi është freskimi trupit, se nga nga vjen sikleti, nga dreqi, a është prej zjarit. E kush e shuk zjarin, uj, kush e shuk nervozën dhe sikletin dhe inimin dhe nervozën, apo qdo siklet që nga vjen, është prej ti, e shukim ato që nga vjen prej ti, por me sejde edhe e knaqim shpirtin dhe trupin. Që antivirusi i kompjuterit është përbën që mështë hynë viruset në kompjuter, është antivirusi. Antivirusi i djallë malkuar është namazit dhe sejtja. Allah në mundësof gjithmonë dhe në fundit dhe ullet dhe vajton. Pa tjetër. Edhe ne gjithmonë të i referohem i sejtjës, të i referohem fjallet së Allah të Koranit. Allah në mundësof gjithmonë dhe në fundit dhe që të jetëm dhe të vdesim me iman dhe të rinjallëm para Allah të me iman. O Gjevini, ju falenore për zemërsisht. Ishte knasit ju kemi këtu dhe të na flitni për një tem, për një vepër shumë madhështore. Zoti ju nderof për gjithë ato fjalë që i keni thurur këtu në këto momente. Qka është thonë e vërtet, ndoshta kam gabu, diqka ju gabimi është për me, e qka është thonë, Allahu nuk gabon dhe Rasullu. Pa, dishëm, Zotin në rëpë. Allah i në falë. Dume ju falendurë edhe juve që keni arë këtu, keni marë pjesë, ju falendurë është. Për zemë se Zotin ju shpërbleft edhe juve. Inshallah të akome dhe tjerë herë, apo? Inshallah. Të në rëpë të lëshëkuz, ishëm zbashkë më hoxën e ndëruar Gjemali Efendi Halimi, ku u mundutëm të trajtojmë temën e sejdës, mirësitë e sejdës, efektet e sejdës, që dëpërtojnë tek besimtarët, tek muslimani që e regullon, e përmison në gjdo aspekt, për mbi gjitha kjo sejdje,
që e përbëjmë për hatër dhe hirtë Allahut të madhruar, do tjetë një dëshmi e madhe para Allahut kërë dalim, e Allahut për hatër dhe aty në sejtëve që i kemi për hirtë tina, edhe pse kemi pasur mungesa ndo një vepër të jo pëlqyer, Allahut për hatër sejtëve i shaldë në shpërblim e gjennet. I kishëm edhe talebet e gjamisë Ilias Kuka, ku mundu të mëzbashkëm e ta të i freskojmë zërmat tona me poezi dhe lezim të Koranit. Pra ndaj, unë Shqipron Sarmati, dhe në mision tjera, u përshëndes dhe shpesojmë që gjithmonë të jemi në mëshirën Allah të madhruar. Selamu alikum, rahmetullahi, barakatuhu.